ju desh. Pra, çështja që ndron, të tëra këto tani po ti konvergojmë në një pikë, na bëjnë optimist për luftën atyre. Po ata gjë më e rëndësishme është që kanë krijuar optimizëm kombëtar në Ukrainë. Ata vritën se atje ka un ka pash vajza të reja. Kishte dalë dhe misi. Po, oh, rregull pra. Është e gjitha frym, nuk është ashtu, është kryetari i bashkisë. Është frym. Dëgjoni ju themi gjë. Një shkrimtar i madh frank ka thënë, nuk e di a thash ti ose thash. Që qyteti ndërtesa është fytyrë. A dheu është shpirt. Fshirën të krasë e hodhe, i hodhe fejset në erë. Për shpirtin, në Ukrajinës. Ky është ndezur tani, edhe kjo ka kryuar këtë risin që përshofim ne. Që na jep shpres, se pa marësi që janë me një fuqit madhe, po rezistojnë. Por ama, provuar dhe një tjetër që fuqia që duke aqe madhe, nuk që nga ka që madhe. Pse? Zdo të thotë që ministri i luftës tyre kërcënon me luftë nukleare. Naivitet. Pse është naivitet? Se lufta nukleare do të ishte e tillë në rast se do ishim në kohën e Hiroshimës, që vetëm një forcë ka bombë nukleare. Po këtu ka ekuilibër nuklear. Dhe e din që mbas një lufta nukleare nuk dihet kush paton. Si do ta fillojnë luftën nukleare? Do vrasin Rusin për të vrarë Amerikën? S'mund të bëhet kjo. Është naivitet. Atëherë pyetja bëhet, kë kërkon të Trumpi? Ja, ata të dy që peti atje. Atë presidentin dhe atë zvëns presidentin. Është Harris ajo të që ishte andej. Gurës gjërë shumë. Edhe, për mendimin tim, janë të kombinuar të dy. Pse janë të kombinuar të dy? Na i ka thënë Theçari. Në qofë se do të pyesësh për imediaten, do të pyesësh një grua të mençur. Në qofë se do të pyesësh për të ardhmen, do të pyesësh një burr të mençur. Ai aty e ka atë, është imediate kjo. Nuk e kuptoj. Ai grua shumë e zgjuar ajo. Po zonë president, se kam ndjekur, ka 4 vjetë që e kam ndjekur. Shumë e mençur, e lokuente e nesër për të masa zgjatur. Pra, e gjitha kjo, që dolën dhe dorë trokistin dhe ishë në të gjëndë, gjithat forës jo ka dhenë, jo ka dhenë heroika e luftës në Ukrajinë, ndryshtë nuk do kishë. Po, ja ta ndjekim këtë moment, ta ndjekim pak edhe rikthehemi Zelenskin, Parlamentin Evropian edhe mënyra se si reaguan të gjithë antarët e Parlamentit Evropian të mbledhur në një seancë të jashtëzakonshme për Ukrainën pas fjalimit të tij.